Nadia Mbataj i njëron keq Arbana Osmanin. Ja çfarë ndodhi kësaj herë. Rudina Dembacaj dhe Eduard Grishaj vite më parë kanë patur një romancë dashurie me njëri tjetrin. Që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku kjo romancë është kurorzuar në një fejest ku ata të dy kanë qenë të fejuar prej 4 vitesh, por që kjo dashuri ka përfunduar përpara 3 vitesh dhe Edi ditët e sotme është në krahët e moderatores shqiptare Arbana Osmani, ku kanë një djalë së bashku Diellin dhe janë në pritje të një tjetër fëmije. Por ditën e sotme Rudina Dembacaj ka thumbuar sërish bashkëshortet e ish-burrave të saj. Ajo është munduar të injoroj kështu Arbana Osmanin dhe sigurisht partneren tjetër e bashkëshortit të saj të dytë, duke thënë se të rinë urt aty ku janë, pasi burrat ata i kam prej saj. Fal meje që jam darë nga ato, ato sot e kësaj dite janë me burra, ka thënë Rudina Dembacaj në postimin e saj thumbues. Por Arbana Osmani sigurisht nuk e shpërgjigjur këtë thumbi që Rudina ka ndarë me ndjekësit të saj në rrjetet sociale, duke bërë kështu një injorim për të dhe figurën e saj. Rudina ditët e sotme është e martuar me Mark Frokun, ku ka një martesë të shëndetshme.